Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës. Musafiri sotëm është Lumir Abdixhiku, deputet i Lidhjes Demokratike Kosovës. Ai në studio është pas një mbledhje arsyeshëm, domethënë pas një mbledhje që Lidhja Demokratike pati sot për disa qëndrime që ka të bëjë me situatën politike dhe sidomos pas takimit që liderët e partive politike patën me zëvendës sekretarin e shtetit zotin Palmer. Cila është e vërteta këtij takimi, besoj që nuk do ta marrim të tërën, por me siguri një pjesë e atij takimi do të interpretohet përmes pyetësorit që kemi sot me Lumir Abdixhikun. Një prej atyre që realisht të tjerë të konsiderojnë freski, unë konsideroj thelbësori për ndryshuar, ndoshta jo vetëm brendësinë e Lidhjes Demokratike të Kosovës, por edhe kapërcimet në politikën gati jo ideologjike, por klanore në Kosovë. Lumir Abdixhiku është përballë Ismailit dhe Valonit, Ismail Mirëserdhe, Valon Mirëserdhe. Lumir, faleminderit që sot je në zonën B. Faleminderit për ftesën dhe për këto fjalë të mira. Atëherë, në të vërtetë ta thash bindjen për ty edhe nuk kam drejt publikisht që mos ta mshej fare. Lumir, çfarë po ndodh në Lidhjen Demokratike? A ka tension dhe nëse ka, pse gjithë ky që sa herë afrohen zgjedhjet, gjithmonë është një farë betejë, gardës vjetër, gardën e re. Dhe nuk po gjendet një fuqi që edhe kur është Lidhja Demokratike para që të mbetet aty ku është në zgjedhje. Pikërisht për shkak këtyre ndërskamcave pra. Unë besoj që është pjesë e një procesi natyral të zhvillimit politik, një partie që i bën 30 vjet, dhe kur je një parti me 3 dekada jetë, normalisht në vetë ngërthen edhe gjenerata të ndryshme, dhe mendime të ndryshme dhe përvoja të ndryshme. LDK është sui generis saj për këtë partive tjera për nga mosha, rrjedhimisht edhe për nga përbërja e gjeneratave, dhe unë nuk shoh problem në përbërjen politike saj përket moshës brenda LDK-s. Në fakt, këtë diferencë të gjeneratave brenda një partie politike shoh si përparësi që se ka asnjëra prej partive tjera politike. Dhe në frymën e kësaj përbërje të njerëzve brenda LDK-s mund të ketë diferenca në mendime, por në aspektin e veprimit politik, po besoj që është e drejtë thuhet se LDK është unike dhe ka një proces vendimmarrës të qartë dhe pa defekte në këtë fazë të zhvillimeve politike, jo vetëm për Lidhjen Demokratike të Kosovës, por edhe për Kosovën në tansi. Mirë, Lumir, nëse nesër do të kishim përfundimin e kësaj qeverie dhe do të shpalleshin zgjedhje për 45 ditë të ardhshme, kë do ta kishte lider Lidhja Demokratike? Unë besoj që LDK do të ketë lider të partisë LDK ka zotin Isa Mustafa, i cili po ushtron aktivitetin e vet politik ndonë në kushte të rënda shëndetësore, por në aspektin e ekzekutimeve të vendimeve dhe mbrojtjes së unitetit në mënyrën më të mirë të mundshme. Dhe për këtë pjesë as nuk kemi deficienca, as që është pjesë e diskutimeve të zhvillimeve aktuale, sa i përket pjesës së kandidimit për të marrë përqimin e qytetarëve tonë, po besoj që kemi kandidat mjaftueshëm brenda LDK-s, prap buron edhe nga përbërja e gjeneratave, por edhe nga kvaliteti që ka brenda si pak parti tjera politike. Pyetja ime pastaj po kaloj nëse përparësia e LDK-s është në kompaksinë e saj, në shtrirjen e saj, por në momente është e paguximshme që ta vendos liderin për zgjedhje. Gjithmonë ka një problematikë e cila realisht ja humb votat në momentin e fundit për shkak se një pjesë e antarësisë së saj nuk del në zgjedhje për shkak pakënaqësisë, sidomos kur e vendos liderin me do përplasje të cilat do duhet ndodheshin më herët se sa që të fillojnë zgjedhjet. Unë besoj që në zhvillimet e deritanishme LDK në zgjedhje ka karu në potencialin e saj të plot, aq që e ka pas si parti politike. Por në momentin e tanishëm, qëllimi i brendshëm politik do duhet të ishte uniteti i partisë, dhe ky unitet du të definoj edhe formimin e LDK-s
për zgjedhjet e ardhshme nacionale, pra ky do të jetë qëllim në vete në atë lartësinë e hierarkisë së aktiviteteve që ka partia politike, nëse nuk e kemi unitetin atëherë do ta kemi vështirë edhe garën me parti tjera, sepse duhet të them që kundërshtitë e LDK-s nuk gjenden brenda përbërjes së LDK-s. Ky diverzitet, po them njëherë, është pasuri dhe është i zgjedhshëm në fund të fundit, dhe LDK ka arritur ta zgjedh këtë diverzitet shumë herë në të kaluarën, ndoshta me koste të lartë edhe të kushtueshme, siç ishte ndarja vitit 2006, por edhe njerë kjo është proces që e dikton një farë forme të pjekurisë politike që LDK ka me kohë, edhe në këtë fazë zhvillimit saj, pra 3 dekada më pas, me siguri edhe 1 dekadë përpara partive tjera kundërshtare që i ka, LDK duhet të tregoj pjekurinë e vet politike, që brenda këtyre divergjencave, e që janë të thella dorë në zemër, janë tematike, pra jo domosdoshmë të gjeneratave, janë të temave, të qasjeve, të teknikës se si duhet qasë problemeve, do të gjej këtë arsye të brendshme të unitetit. Në qoftë se ne vendosim të bëjmë garë të brendshme dhe të ndajmë partinë në grupacione të moshës ose të le të themi afërsisë individëve jo në bazë të ideve, atëherë ne do të humbim, siç do të humbim nëse ne arrijmë që të anashkalojmë gjithë historinë të 30 vjeçare të LDK-s, kontributin e njerëzve aty, dhe të vendosim të garojmë vetëm me një farë, le të themi, ngjyre të re të LDK-s. Nëse arrijmë ta gjejmë një balancë të mirë brenda LDK-s, që unë po besoj që do ta gjejmë, atëherë fitoria jonë është e pashmangshme. Një vit më parë, rezultatet zgjedhore na kishin vendosur në vendin e tretë, do të kishte qenë pak e imagjinueshme që një vit më pas, vetëm një vit më pas, fitoria e ardhshme e LDK-s është ekskluzive në fuqi dhe në dorë të LDK-s. Po, më falë, Lumir, po megjithatë, ata votues LDK-s janë pa aty. Problemi i zgjedhjeve të kaluara ishte se nuk kishit qelluar liderin në momentin e caktuar. Unë po besoj që ka shumë probleme që janë grumbulluar brenda për shkak të mandatit të kaluar, por këto probleme besoj që janë të tejkaluara tani. Dhe në fazën e tanishme çfarë jemi, fakti që gjithçka varet prej neve, dhe fitoria e ardhshme e LDK-s dhe qeverisja e ardhshme e LDK-s, dhe kjo qeverisje duhet të them s'do të ishte për një mandat, por do të ishte më afatgjate, e bën bukur në pozitë favorizuese pozicionin tonë politik. Unë besoj që secila parti politike do dëshironte të ishte e para dhe që pengesën për të qenë e para dhe vazhduar për të qenë e para ka në dorë të vetën. Dhe unë shpesh e them nëse ne nuk arrijmë që këto diferenca të vogla të zgjidhim në mesvete, atëherë dhe smeritojmë të jemi në qeverisje. Pra nëse ne nuk arrijmë që të kalojmë këto probleme të brendshme, atëherë s'kemë çfarë lypim edhe në qeverisjet Kosovës. Por duke njohur strukturën e LDK-s, duke njohur unitetin që e kemi tani, duke kuptuar forcën politike që e kemi brenda dhe duke parë se çfarë po na pret përpara, zgjidhja e problemeve të brendshme është bukur e lehtë. Malon. Dëgjova zotin Abdixhiku lidhën me unitetin si një prej pikave kryesore që e theksoj në brenda LDK-s. Mendoj që zoti Isa Mustafa në momentin kur kishte problemet e tij shëndetësore, për një herëzi u ngritën zërat për kandidatura, ishte zoti Haziri në një farë aleancet pa përfolur me zotin Agim Veliu nga Besiana. Pastaj Gazmet Muhaxhiri nga Peja reagoi nëse ju kujtohet e kështu me radhë, dhe Abdullah Hoti, shefi grupit parlamentar dhe nëse mund të them një zëdhënës zyrtari i grupit Isa Mustafa në LDK, ose një grupacioni ndoshta më të madh në LDK, Lumiri mund të na shpjegojë më mirë. Mirë, ata pyesin Lumirin çka mendon për këtë profil të përfolur të Valonit? Jo, nuk e shoh që ka trupa të tillë grupacioneve brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës çfarë do forme. Ka sigurisht ambicet janë shumë legjitime për dikë që mirret me politikë, dhe do të ishte mëkat sinqerisht që mos kemi njerëz që kanë ambicie. Unë po besoj që ka njerëz me ambicie brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës për të ushtruar rolin ekzekutiv në radhë të parë. Dhe është lajm shumë i mirë që kemi mundësi të zgjedhim prej një polli të madh njerëzve që i kemi të përgatitur edhe në mënyrë akademike, edhe me përvojë, edhe me eksperiencë politike kështu me radhë, por në fund qeverisja e LDK-s do të përcaktohet prej ekipit fitues,
edhe prej qetësisë së brendshme partijake. Prandaj në fillim thash, dhe jo rastësisht, që qëllimi kryesor i LDK-s është që të gjejë unitetin e brendshëm brenda partisë, dhe ky do duhej për mendimin tim të ishte qëllimi primar i organizimit tonë politik. Nëse ne e kemi unitetin partijak brenda pjesa ekzekutive dhe garimit në zgjedhje, do të ishte procedurë shumë e lehtë. Edhe në këtë fazë ne duhet të ruajmë edhe leadershipin që garanton ose të gjejmë leadershipin që garanton pikërisht këtë qetësi politike brenda LDK-s. Por unë këtu desha dalë që uniteti cili po proklamohet në farë mënyrë nuk është, ai në farë mënyrë sa ishte zoti Sa Mustafa në gjendje të nuk është se është ajo, si të themi, në LDK, cila është e gatshme të përqahet, pra mos të keq kuptohem, po flas për një unitet i cili në një mënyrë spaku një gazetarët ashtu që që kemi pa nga jashtë, është që zoti Abdullah Hoti ishte shumë i zëshëm, në kohën kur zoti Sa Mustafa ishte në gjendje të rëndë shëndetësore dhe në momentin kur Sa Mustafa uri më këmbë dhe mund të krye dhe komunikimet me publikut, pothuajse zoti Abdullah Hoti u fshi dhe humbi nga toka që nga toka, po themi kështu, humbi peshën e politik tashun. Normal. Po. Dhe unë këtu përshë që zoti Hoti në farë mënyre ka qenë një farë avatari, nëse mund të them kështu, i Sa Mustafës, i cili e ka zënë këtë pozit, përderisa të rikthehej Sa Mustafa dhe në farë mënyre e ka luajtur një rol të qetësimit, ndoshta të gjendjes që për dikë ka qenë më e nevojshme të shfaqet ajo ambicia që është legjitime natyrisht, e për dikë ka qenë kalkulim e kështu me radhë, por ajo që ka unë e pesho është që nëse të gjithë jeni për Sa Mustafën, keni nënshkruar një mocion për zgjedhje, pra në farë mënyrë përshihet një unitet që LDK-ja është e interesuar të futet në zgjedhje, edhe me Sa Mustafën kryetar para zgjedhjeve të brendshme të LDK-s, të cilat janë në prill të vitit të ardhshëm. Dhe ky është disponimi edhe pyetja ime është kjo. Nuk ka dyshime mbi funksionalitetin e partisë, mbi fatkeqësinë shëndetësore të kryetarit të partisë. Ndonë si një fatkeqësi e tillë e bën partinë më pak të lëvizshme, karshi zhvillimeve të shpejta dhe dorën në zemër këto zhvillimet e fundit politike kanë qenë shumë të shpejta në aspektin e zhvillimeve politike, ndoshta pa precedenta. Jo shpesh e ke mundësinë që të flasësh për korrigjim kufish që të vjen në tavolinë, jo shpesh e ke mundësinë që të merresh me një shfuqizim të gjykatës speciale, dhe jo shpesh e ke mundësinë që të varresh prej demarkacionit sa i përket liberalizimit vizave, dhe natyrisht LDK do të funksiononte shumë edhe më mirë, po të kishte një lider aktiv, por në aspektin e frymës së leadershipit të partisë dhe koordinimit me struktura ka qenë në mënyrë më perfekte. Tash për t'ju dhënë informacione, ju veç besoj që i dini, zoti Mustafa ka qenë gjatë gjithë kohës në kontakt të drejt për drejt të përditshëm me nën kryetarit të partisë, që janë 3, dhe për adresuar problemet ose për të adresuar çështjet brenda partisë, ka aranzhuar individ prej nën kryetarëve për të menaxhuar me këto aktivitete. Në anën tjetër, meqense betejë jonë politike është zhvilluar në Parlamentin e Kosovës, është dashur të ketë një komunikim me grupin parlamentar të Kosovës, ku artikulohet me vot vullneti politik i një partie politike. Prandaj ka pas, po themi, një koordinim të vazhdueshëm edhe me nënkryetarin e kuvendit, zotin Shala, edhe me shefin e grupit parlamentar, zotin Hoti, por edhe me 3 nënkryetaret e LDK-s për të mbajtur parti në funksionalitet plot në këto zhvillime të mira, por pozicioni zotit Mustafa dhe fuqia e tij politike, por edhe çështja e akomodimit të zërave të ndryshme brenda partisë është e padiskutueshme edhe e domosdoshme për funksionimin e mirë të LDK-s. Pyetja jam e shkurtër, do të thotë, a jeni të interesuar të futeni në zgjedhje para zgjedhjeve në prill të brendshme, pra shkurt. LDK-ja shkurt po, dhe LDK-ja është duke i formsuar 2 platforma, njëra është për dialog dhe tjetra është për zgjedhje, të cilat do të publikohen nga kryesia, sepse kryesia i ka ndarë detyrat për të hartuar këto platforma. Fakti që ne kemi artikuluar vullnetin ton politik që duam legitimitet para dialogut, në kupton që jemi të gatshëm për të futur në zgjedhje nacionale. Ismail. Në tregimin e Lumirit pak minutë mbi partinë LDK-n, do të thotë 2 fjalë që u mbi përdorën ishin unitet dhe divergjencë. Vetëm një herë funksionalitet.
Të pas parasysh përvojën e LDK-s në politikë dhe problemet e saj të konsolidimit të një uniteti brenda partijak, sidomos me rastin e fundit të demarkacionit, nuk e di se sa është funksionale çaj lloj divergjence mbrana e partisë dhe sa është e kontrollueshme dhe sa është e shnetshme për vetë partinë. Se po flasim për blokadat ndryshme që kanë zgjatur me muaj, ndoshta edhe me vite. Do thotë që kanë ardhur si rezultat i divergjencave të brendshme të LDK-s. Unë e kam një pyetje. Sa është garantuesi sa Mustafa që me këtë lloj uniteti dhe jo me atë lloj divergjence do t'i pri LDK-s? Çfarë du të them është që unë e përdora fjalën më sa më me diversitet, që nuk është divergjencë, pra është dallueshmëri e menimeve brenda një grupacioni politik që është pasuri. Por edhe po të ketë divergjenca dhe po të ketë dallime të veprimeve politike brenda partisë, prap janë zhvillime normale për një parti që unë e konsideroj që do duhet të jetë demokratike. Madje për fazën tonë zhvillimeve politike, Ismail, ne ende nuk kemi futur në temat e mëdha me cilat partitë tona si motra në Evropë ballafaqohen. Do të presja ndoshta tema të ose trajtime të ndryshme rreth çështjeve prej abortit deri te migracioni, për shka një parti normale do të mirrej sot ose mirret në Evropë. Por ne nuk kemi në fazën e zhvillimit politik të diskursit publik Kosovës për këtë tema, prandaj edhe divergjencat e kemi të natyrave tjera. Në theksi më i madh i diferencave, diversitetit brenda LDK-s ka qenë më tepër rreth rrugës që LDK duhet ndjek të ardhmen dhe partneriteteve eventuale që duhet të ketë ato. Edhe unë po besoj fakti që sot jemi me një zë dhe si grup parlamentar, si kryesi dhe me siguri si këshilli i përgjithshëm LDK-s, në nënbrelljen e një kryetarit partije, është treguesi mjaftueshëm se ky unitet na jep garanci për të garuar pa barë të madhe të brendshme me kundërshtarët tonë politik. Sepse në fund të ditës garën nuk e kemi të brendshme. Mundja njëri tjetrit brenda LDK-s nuk na jep një vepërparësi në krahasim me të tjerët. Ne kundërshtarët politik e kemi jashtë. Edhe gjenerata e re që është ardhur në LDK nuk është ardhur për të mundur gjeneratën e vjetër, është ardhur për shtuar pojena politik ka shi kundërshtarëve që kanë gjeneratë re. M'fal, çka do të thotë kundërshtar politik? Ajo na tha kundërshtar të partitë tjera politike, që është legjitime me quajtur kundërshtar politik, por neve partitë tjera politike janë kundërshtar politik brenda një rrethone normale të operimit partijako politik që ka Kosova, s'ka kur gjatë keqen atë kuptim. Po edhe njerë, po them, pra ideja e prurjes së gjeneratës së re në LDK nuk ka qenë që të pastrohet partia dhe tani të ecim vetëm, sepse do të ishte vetvrasje politike për një parti që i ka 30 vjet, e që ka histori, e që ka struktura, por është por si një mjet shtesë në betejën për të marrë sa më tepër pëlqim populist. Dhe në zgjedhjet, në rezultatet e fundit të sondazheve, meqense se janë përmendur shpesh, në moshën 18-25 vjeçare pas shumë viteve LDK-ja prin ka shi partive tjera politike, që është diçka i pamendjenueshme disa kohë më parë. Dhe unë po besoj që ne kemi arritur që me strukturën tonë përfaqësuese politike, me kualitetin që e kemi të marrim sa më shumë përgjithshmëri prej votuesve të ndryshëm brenda Kosovës. A kemi probleme? Natyrisht se kemi probleme. A kemi vështirësi në organizimin e brendshëm? Kemi, por në anën tjetër gjitha këto debatet brendshme partijake janë më tepër shaj e pjekurisë politike një parti, që pjekuri nuk e gjetë tek parti tjera politike, ose diferencat e cilave janë shumë të theksuara se sa që i kemi ne. Prandaj gjithmonë e thash prej fillimit që kjo është një farë formë pasurie, edhe nëse ne e gjejmë formulën e unitetit brenda partisë, ne kemi bazën jashtëzakonisht fort për me garu me parti tjera politike. Pasuri nëse nuk konkretizohet në funksionalitetin e partisë, kthehet në mangësi. E keni këtë parasysh me siguri. Unë thash, nëse ne nuk kemi taft, herën e fundit, po. Nëse nuk kemi taft që ne të ruajmë këtë unitet, ta bëjmë bazë shëndosh, në mënyrë që të kemi shpindën e sigurt dhe të merremi me kundërshtarët politik, edhe nëse harxojmë kohën më marr me veten, atë natyrisht do t'i humbim zgjedhjet. Por imagjinoni do të një LDK në të cilën struktura vetë është unike, ka një leadership unik, në anën tjetër betejën politike ka përballë garuzëve tjerë kundërshtarëve politik me votues në Kosovë. Esja jonë do të ishte fare e lehtë dhe jo rastësisht kam thënë në disa raste se në një menaxhim optimal të fushatës tonë, me bazën që e kemi, me rritjen e energjisë, ne do t'i mbërrinim potencialisht deri në 40 deputet, diçka që ka qenë bukur e pa imagjinueshme kohë më parë. Malon, apo vazhdoj unë. Unë me gjitha të dy temat të cilat i përmendi Lumir, ishte ose dy platforma që në një farë mënyrë grupet në LDK janë të obliguar të hartojnë, është platforma për dialogun dhe platforma tjetër që do të jetë
Besoj për zgjedhjet dhe për... Nalim të platforma e parë. Ju që sa kohë refuzoni që t'jeni pjesë e këtij procesit të dialogut me këtë përbamje. Edhe sot në atë adresimin e përmendet që as kjo qeveri, po as kryetari nuk janë ata që duhet të udhëheqin në dialog. Paka shumë e interpretova. A ka diçka që është biseduar ndryshe brenda në mbledhjen e sotme? Jo. Mbledhja është vazhdimësi e takimeve të brendshme që kryetari i partisë i bën me strukturat udhëheqëse të partisë, me kryesinë, më pas me kryetarët e degëve, me grupin parlamentar në disa raste dhe shumë shpejt me siguri dhe me këshillin e përgjithshëm të LDK-s. LDK nuk është kundër dialogut si koncept i veprimit politik, madje sado që duket repetitive, dialogu është pjesë përbërëse e veprimit të LDK-s, është thelb i besimit ideologjik që ka Lidha Demokratike, por ne kemi pasur kundërshti institucionale partijake kundër idesë propozuar për këmbim të territoreve dhe kemi pasur kundërshti të theksuar kundër menaxhimit të këtij procesi prej një qeverie që është jo legjitime. Dhe legitimitetin ton e konsiderojmë faktorin kryesor në këtë fazë, rrjedhimisht zgjedhjet nacionale si faktor legitimues si një qeveri e tashme. Në situatën e tanishme politike, për neve është pa kuptim abstenimi i qeverisë prej rolit të saj kushtetues, sepse është obligim kushtetues i qeverisë që të negociojë edhe të dialogojë me një palë tjetër, me një shtet tjetër. Në fazën e tanishme, qeveria Kosovës ka abstenuar për rolit saj kushtetues dhe këtë rol, këtë handicap, këtë vakum institucional e ka marrë presidenti i vendit, i cili nuk ka kompetenca kushtetuese për të menaxhuar dialogun. Natyrisht, presidenti është përfaqësues i politikës së jashtme, por nuk është krijues i politikës së jashtme. Miro, një mesazh të tilla, tash vetëm sa për këtë aspektit teknik të zgjedhjeve, ne besojmë që një qeveri e shumicës shqiptare, sepse nuk e kemi as qeverinë e shumicës shqiptare. Qeveria tanishme nuk ka vota shumicës të banorëve shqiptar të Kosovës. Pra një qeveri e shumicës shqiptare është domosdoshmëri e një dialogimi me palën serbe. Dhe pas saj qeverie shqiptare është domosdoshmëri gjithashtu edhe ndërtimi i konsensusit politik. Pra nuk jemi ne të idesë që ne servim zgjedhjet e reja, LDK-ja me një partner tjetër e formon qeverinë dhe i përjashton të tjerë për procesit. Ne besojmë që një qeveri e arshme që ka shumicën e votuesve, që ka legjitimitet për të përfaqësuar këta qytetarë dhe që fut shtetin, mekanizmin e shtetit në dialog, ka më shumë gjasa ndërtoj konsenzus dhe tjetë më fitoni zgjedhjet, Lumir? Po nëse nuk e fitojmë zgjedhjet, vjen partia tjetër që e ndërton shumicën shqiptare, dhe më pas brenda një kornizë dialoguese mund të kontribuojnë. Po shumica shqiptare nuk bëhet pa LDK-n ose pa PDK-n. Nuk du ta mendoj skenarin ku LDK-ja nuk e fiton zgjedhjet sepse është jashtë çdo llogaritje dhe matje eventuale. Unë çfarë du të them është që shkuarin e zgjedhje, ndërtimi një qeverie për atë arsye dhe jemi të sigurt të shumicës shqiptare, më pas një konsenzusi shqiptar na bën më të fortë edhe kashi komunitetin ndërkombëtar, edhe kashi palës serbe. Kjo duket bukur. Sa i përket formimit të qeverisë, kjo është rruga që ne e kërkojmë me atë siglën legitimitet para dialogut. Sa i përket çështjes së këmbimit të territoreve, dhe kjo është theksuar sot edhe nga kryetari i partisë, që korrigjimi i kufive dhe asociacioni me kompetenca ekzekutive nuk vinë në shprehje. Çka vjen në shprehje? Dhe për këtë arsye jemi në formimin e platformës dialoguese, po besoj që ne do të duhej si parti që jemi edhe më vjetra dhe thelbësore në gjitha këto procese dalim me një alternativë jo vetëm refuzuese, po edhe qartësuese. Tash për ta shpjeguar çështjen e korrigjimit, atë që e kemi theksuar vazhdimisht është se Kosovës i duhet garancia pavarësisë, sepse kjo është në tavolinë për mendimin ton politik. Çështja e korrigjimit të kufive, siç është proklamuar shumë herë, nuk është çështje që buron prej interesave të Kosovës, ka qenë çështje e ngritur nga akademikët serbë gjatë gjithë mëdhjetave, madje në vitin 94, nëse nuk gaboj, presidenti Rogova pa thënë që ideja e korrigjimit ose ndarjes së Kosovës konvergjon me idenë e thyrjes së identitetit të Kosovës. Dhe nëse ne e themi identitetin e Kosovës nëpërmjet ndryshimit të territorit të Kosovës, atëherë kemi thyer edhe identitetin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës, deklaratën e pavarësisë, vendimin e XNT-s, 116 njohjet, antarësimin ndërkombëtare. Për ne është kruciale ekzistenca e Kosovës si shtet i pavarur. Edhe në këtë fazë thyra njërit prej shtyllave kryesore të kësaj pavarësie, siç është sovraniteti territorial i Kosovës, hap derë edhe për definimin e statusit politik të Kosovës. Prandaj jemi rezistent këtë çështje.
sepse nuk bëhet fjalë për mendimin tonë se apo fitojmë apo po humbim territor. Nuk bëhet fjalë çka po fitojmë e çka po humbim. Bëhet fjala do të kemi shtet apo s'do të kemi shtet pas kësaj faze. Fakti që 10 vjet pas pavarësisë. Me ku e bazoni që do kemi, se mendoj që çështjen e pavarësisë nuk e diskuton askush. Jo, sepse thyrja e identitetit të Kosovës është thyrje e shtyllës thelbësore të pavarësisë Kosovës dhe vendimit të ZND-s. Identitetit çfarë po mendon? Po identiteti i Kosovës ka disa elemente, ka territorin e vet, ka suverenitetin mbi këtë territor, ka një histori mbi këtë koncept të territorial të Kosovës, mbi cilin koncept është shpallë pavarësia dhe mbi cilin koncept është dhënë dhe mendimi i ZNT-s se Kosova ka drejt. Pra vendimi i ZNT-s ka një rrjedhë historike e cila gjystimon kjo rrjedhë. Kush po konteston vendimin e ZNT-s? Fakti që ne flasim për korrigjim kufish, nuk kupton që ne flasim për konceptet ndryshimit territorial. Ndryshimi territorial është thyllë thelbësore e identitetit të Kosovës. Dhe mbi këtë bazë ne hapim derën që negociojmë edhe për çështje tjera. Unë po besoj që veç në këtë fazë tanishme dëmi është bërë, sepse në këtë fazë do të jetë e pakuptimt dhe pothuajse pamundur që të flasim për forcim të shtësisë Kosovës në arenën ndërkombëtare, kur ne pranojmë që projekti jonë nuk është bashkë në rregull. Dhe sepse meriton pa korrigje. Po kjo tash është çështje për të cilën ne spajtohemi. Se ne besojmë që pavarësia e Kosovës nuk është bërë mbi bazën e pajtueshmërisë ose jo të Serbisë. Negociatat Kosova nuk ka bërë asnjëherë me Serbinë. Negociatat Kosova i ka bërë gjithherë me komunitetin ndërkombëtar dhe komuniteti ndërkombëtar i ka garantuar pavarësinë e Kosovës dhe njohjen. Dhe supozimi kryesor nuk ka qenë përgjithshmëria e Serbisë. Nëse unë ta bëj pyetjen se gjithmonë tjetër çfarë pranon, po e vërteta që përballë ti ke pas gjithmonë delegacionin e Serbisë. Dhe ka qenë, po them edhe një herë, komunikimi i Kosovës me komunitetin ndërkombëtar. Sa i përket negociatave Kosovë-Serbi, Kosova kurrë do të merrte pavarësinë. Dhe në momentin që ne e faktorizojmë Serbinë në masën që ta pranojë ose jo pavarësinë, rrjedhimisht kjo bëhet legjitime ose jo, është vetvrasje e projektit të pavarësisë Kosovës. Rrethonat politike të jashtme mund ndryshojnë. Mund mos jemi në rrethonat më të mira politike që kemi qenë ndonjëherë, por nëse Serbia ka pritur 20-30 vite që të kthej momentumin në anën e vet dhe ta bëjë vetëm faktor për përcaktuar statusin politik të Kosovës, ne kemi durim edhe më tepër të bëjmë një gjë të tillë. Kjo s'do të thonë që ne s'kërkojmë zgjidhje. Dhe e runi kjo s'do të thonë që ne s'kërkojmë zgjidhje. Dhe ruhet territori andaj, besoj. Territori po besoj që është i njohur për 116 shteteve, është i njohur me suverenitet të plotë të Një pyetja ime, ruhet territori, nëse e presim 30 vite. Jo, nuk territori është i Kosovës me të drejtën ndërkombëtare, me interpretimin e ZND-s, me deklaratën e pavarësisë Kosovës dhe me njohje të gjitha shteteve, antarësimeve edhe proceseve tona politike që i kemi ndjekur, territori i njëjtë Kosovës. Në këtë fazë nuk shoh arsye pse ne duhet të heqim në mënyrë vullnetare dorë prej diçkaje që kemi ndërtu, sidomos në momentin më të vështirë të Serbisë në integrimin e saj evropian. Pra pritjet kanë qenë gjithmonë edhe të aleatëve tonë ndërkombëtare edhe të Kosovës, që afrimi i Serbisë me BE do ta dorëzonte një vend për të njohur Kosovën. Por nëse ky dorëzim nuk vjen tani, ne kemi kohë të ndërtojmë ose ta bëjmë funksionale. Po e lëm që gjitha ke drejt. Edhe më pas të presim. Duke u thirrë me këtë histori, ma trego si nëse nuk merremi vesh me Serbinë. Nëse heqim dorë në 10 vitet e ardhshëm, jo në 30 vitet e ardhshëm të negociojmë me Serbinë dhe me Bashkinë Ndërkombëtare, çfarë do bën lidhja demokratike në pushtet me veriun e Kosovës? Nëse marrëveshja me Serbinë nuk kupton thyrës. Jo, e kreve, s'ka marrëveshje. Jo, nëse marrëveshja, para se të kalojë, nëse marrëveshja me Serbinë nuk kupton thyrën e suverenitetit të Kosovës, të thyrën e identitetit të Kosovës, rrjedhimisht vënë në pikpyetje të projektit pavarësisë son, atëherë nuk ka pse diskutosh çfarë është alternativa, sepse tema e diskutimit është rruga është gabim. Nuk pranojmë një alternativë ndaj një teze të ndarjes Kosovës dhe thyrjes pavarësisë, sepse është e pakuptimt. Çfarë do të bëjmë është punojmë me komunitetin ndërkombëtar, pra sa kemi fuqi politike, duke i përfunduar detyrat e shtëpisë brenda mirë, duke bërë një shtet ligjor, një shtet funksional, një shtet zhvilluar ekonomikisht, dhe duke pritur rrethona të mira politike që na favorizojnë. Unë besoj që historia na ka garantuar këtë pavarësi. Nuk ka kthim mbrapa me kësaj pavarësie. 22 vjet Maqedonia, 22 vjet Maqedonia e ka pas një problem. Me 1 vjet ose 2 ose me 5 vjet ose 12 vjet. Kjo çështje e gjeneratave të tëra për të arritur këtë pavarësi. Nëse neve na vijnë nga vëllin rrezikimi i pavarësisë Kosovës, shtetësisë Kosovës, kjo është çdo të diskutojmë. A mundeni me rujt territorin e pavarësisë të Kosovës te 2008. Harrone që territori është i humbur i Kosovës nëse ne vullnetarisht nuk heqim dorë prej saj, sepse na është njoftër si tillë. Jo, nuk po heqim. Domethënë na është njoftër si territori i tillë i Kosovës. Shtruarja e institucioneve tona atje mund të merr kohë, mund të jetë i kushtueshëm, por nuk është i pazgjetshëm.
Po heqja dorë e teritorit cilit njihet, të garantohet për krejt fuqive botërore, më të rëndësishme, edhe na jep një stabilitet neve të brendshëm që të punojmë, azës na pengon që kemi një shtet zhvilluar ekonomikisht brenda rrethonave tanishme, natyrisht është e padiskutueshme. Unë deshta vetëm të shtoj, mendoj që ka kontradikt në atë që po thotë zoti Abdixhiku, për faktin se spari negociatat nuk janë për pavarësi. Pavarësia e Kosovës nuk cenohet në një negociat, to janë propozimet që i kemi parë deri tash dhe në Bruksel është folë për çështje teknike, tash me këto ide për korrigjim dhe qoftë për zgjidhje finale, më shumë janë për një njohje të Serbisë, cilën edhe LDK-ja zoti Mustafa në farë mënyrë e ka cek në fjalimin e tij që thotë finalja duhet jetë njohje, dialogu duhet vazhdoj, janë dy pikat kryesore që ai përmend, por natyrisht që krijon modalitete që dhe shtron kërkesa për këtë konsenzusin të cilën e ftën zoti Mustafa që të ndodh rreth dialogut. Po më me korrigju shpejt çto Valian sepse është e dobishme. Po vjen keq po. Në fakt zoti Mustafa ka bërë qartë edhe sot që finalja nuk është njohja, po njohja është parakushti finales. Dhe ka bërë thirrje BE-s që të trajtojë edhe Kosovën dhe Serbinë si dy shtete të pavarura. Dhe kjo është garancia që jepet Kosovës për të pasur dhe për të ruajtur pavarësinë e saj. E dyta, shumë shkurt, sepse zut thellom në këtë çështje, pavarësia e Kosovës mund të mos jetë temë e shtruar në tavolinë, por kur një president i vendit thotë ta zgjidhim çështjen e Kosovës sepse në të kundërtën bëhemi konflikt si Palestina dhe Çipro, ai flet për statusin politik të vendit vet. Pra presidenti jon ka thënë që ne duhet të marrim gjithsesi pëlqimin e Serbisë, por ndryshe bëhemi si Palestina, që është e pasakt. Është edhe pamençur, është naivitet i madh që të thuhet që Kosova do të bëhet si Palestina kur e ka gjithë këtë proces politik. Jo, po kjo na fut në një proces të diskutimit politik, sepse Serbia ke bë faktor të përcaktimit të statusit tonë politik 10 vite pasi që ka përfunduar procesi i Vienës. Po është apo nuk është? Të ndodhin në procesin e Vienës, mund të keshin kuptim. Nuk kuptim. Unë më fol edhe për ato, po duam në pyetje me apo mbi këtë bazë. Ajo që e dim deri sot është çka ka thonë Hashim Thaçi pi thot korrigjim, ndërsa Vučići pi thot razgraničenje ose demarkacion. Hashim Thaçi pi thot presidenti korrigjimi i kufirit. Pra nëse një korrigjim i kufirit, një demarkacion në versionin serb ofron njohje finale ose ofron kapërcim të krejt kësaj çështje, pse LDK-ja heziton ta konsiderojë edhe spoku si skenar? Sepse mos e harro faktorin këfor, ne kemi faktorin këfor këtu të garantues të këtij territori, pra është NATO, nuk është as Hashimi as Kadria si Isa, diskutimi kufive pa njohje, hapja temës së kufive dhe ridefinimit kufive nuk është më çështje e statusit e pavarësisë së Kosovës, është çështje e zhbërjes së pavarësisë së Kosovës. Sepse tash ti flet ti për zhbërje të sovranitetit të Kosovës. Jo, nuk është kontradiktore, sepse demarkacioni bëhet mes dy vendeve të pavarura. Nëse Kosova dhe Serbia janë dy vende të pavarura, që njihen në mënyrë reciproke dhe vendosin në mënyrë vullnetare, siç kemi vendosur me Malin e Zi, me Maqedoninë, të bëjmë demarkacion të kufive, atëherë mund të ketë një kuptim të tillë, proceduralisht. Por s'mund do demarkacioni në proces të definimit politik të Kosovës, sepse nuk i Kosova s'ka qenë e pavarur, ka bërë demarkacion me Maqedoninë. Vjen keq. Ka qenë statut i definuar politikisht në protektorat. Mbrana një entiteti dhe ka qenë demarkimi ka qenë më tepër replikimi demarkimit të Kosovës me Jugosllavinë. Po demarkimi me Malin e Zi ka qenë në baza të dy shteteve të pavarura. Dhe në baza të dy shteteve të pavarura mund të bënim demarkim me Serbinë, por kjo është tjetër fazë e zhvillimit politik. Kjo ta garanton shtetësinë dhe si shtet i pavarur ti e komfort të flasësh për territorin tënd. Edhe më pas temat e tjera janë territoriale. Në fazën e tanishme të diskutimit nuk janë tema territoriale. Qëndrimi i LDK-s është që Serbia duhet na njeh mas pari, na tunajt, ata duhet na njohin, pastaj na rahatojnë këtë punë e pastaj. Nuk kena tunajt. Na nuk kena tunajt. Edhe fakti anënia Serbia, asnjë Serbia është duhet të ishte problem për ta. Për Kosovën, Kosova është e njohur për fuqive më të mëdha në botë, është antarësuar në organizata më të mëdha kulturore, sportive, edukative, e nesër dhe sigurisë me sigurinë në Interpol me gjithë punën e madhe që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të bëjë për neve. Në këtë fazë të avancimit tonë politik, ndonë se i vështirë, ndonë se 5 vendet e Evropës kanë rezistencë ndaj neve, procesi integrues jon ka qenë kreativ. Dhe falë mbështetjes ndërkombëtare të fuqishme. Ne nuk kemi arsye tash ta vëmë në pikpyetje gjithë këtë proces. Këtë duhet ta them. Garancia e pavarësisë na jep një komfort që të bisedojmë për çështje të tjera me Serbinë. Por nëse ne flasim për suverenitet, pa garanci të pavarësisë, ne flasim për vetë pavarësinë.
Kjo është qëllimi i Serbisë. Qëllimi i Serbisë të hapë këtë kuti të shtesisë Kosovës, sa që ky territor nuk është final, që ky sovranitet nuk është final. Rrjedhimisht deklarata e pavarësisë e Kosovës është finale, opinioni i GND-s nuk është finale, dhe ato 116 njohje janë të gabuara sepse duhet korrigju. Ato nuk janë pjesë e dialogut, po... Nuk janë pjesë, po janë rezultati i dialogut. Pa menuar mirë. Po, Lumir e përmendi pak ma herët që duhet pasur dërim pasi që dërim kanë edhe Sërbë, pse jo ne. Mu më tingloj si idiom jo shumë e re, dhe më thonë idiom e mëqshme e LDK-s, që si duke dhe të kthehet mallkim për gjeneratën e Republikës, mallkim kuptimin e barrës. Si është e mundur që alternativ tjetë durimi? Durimi nuk do me thonë diçka gabuar, durimi është mençuri në shumë raste politike, pse durimi që ka diçka gabuar, ndoshta e kundërta durimit ngutia që ka zgjidhje politike a priori. Pse durimi duhet dhënë negacion në definim. Durimi është mençuri, LDK nuk mund të sillet me politika ditore, që s'kemi raporte të favorshme me ndërkombëtarët, edhe hati të hekim pavarësinë e Kosovës. Do ta presim një realitet tjetër që na të aktivizohemi për të gjetë alternative. Do të thotë që kjo ke krejt kontradikta brenda narracionit. Jo, unë çfarë po them është që në asnjë rrethani nuk duhet vëmë në diskutim arritjet tona që kemi pas jo si LDK, po si shoqëri për 30 vitet e fundit. Rrjedhimisht për asnjë çmim nuk guzojmë ta fusim në tavolinë diskutimi këtë arritje. Dhe nëse prej neve kërkohet një gjë e tillë, prej komunitetit ndërkombëtar, që nuk po kërkohet. Sepse ideja e tanishme është më tepër ide e prodhuar në Ballkan, nuk është ide imponuar për jashtit, është ide që Ballkani provon t'ia imponojë jashtit si një zgjidhje goxha kreative, por naive për anën e shqiptarëve, kështu unë e konsideroj. Atëherë, ne nuk kemi pse ta bëjmë një gjë të tillë. Nuk po themi që jemi në pozitën e keqe, nuk kemi ne Shtetet e Bashkuara të Amerikës në pozitë të keqe karshi neve. Sot i gjithë State Departmenti është duke lubuar për antarësimin e Kosovës në Interpol, derisa na flasim këto. Domethënë, mbështetja e ndërkombëtarëve është ndaj Kosovës, qeveria e Gjermanisë është më tepër i mbron kufijtë e Kosovës, integritetin territorial të Kosovës, një qeveri e Gjermanisë, e Britanisë të madhe, sa që flasim ne brenda institucioneve tona. Pro durimin në aspektin ton ka të bëjë më tepër me matjen në mënyrë të kujdesshme të veprimeve tona politike që nuk janë naive dhe që nuk na dërgojnë drejt. Ja, më falni, po për hir të shikuesve, edhe një fakti, herën e kaluame Kosova nuk është pranuar në Interpol për shkak të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pse vetë Shtetet Bashkuara të Amerikës i kanë thonë tërhequr për shkak Palestinës. Prandaj unë tash të them me përgjegjësi të plot që sot edhe na kemi na mund të themi përgjegjësi plot. Jo, po të them që sot lobimi më i madh i antarësimit të Kosovës. Unë tregova që ka ndodhur herën e kaluame. Janë Shtetet Bashkuara të Amerikës që kanë thonë tërhequni dhe nuk e di, mund vetëm të jetë pjesë spekulime pra sa i kompjuterit. Jo, smuresh me thonë studio spekulim. Unë kur them fakt, nuk kam para se kompjuter kolegët tanë dhe para se ka pas reagim të LDK-s në atë kohë, tërheqja ka qenë e pamotër. Gjithsesi është veprim politik i kohës, unë tash po ju them që Shtetet Bashkuara të Amerikës në forcën më të madhe lubuese dhe të din çfarë force e madhe lubuese është për antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare, është për antarësimin e Kosovës në Interpol. Edhe përderisa ka jemi në përkrojë të tillë, do të thonë që nuk jemi vetëm në këtë rrugtim, dhe përderisa jemi vetëm në këtë rrugtim, nuk kemi pse ti propozojmë. Kam përshtypjen Lumir se pa Turqinë dhe aleatet e Turqisë nuk hynë në Interpol. Këtë është bëjmë pavarësinë tonë. Cili është propozimi i LDK-s për zgjidhjen e çështjes finale me Serbinë? Unë po e them edhe një herë, do dalim shpejt me një platformë rreth dialogut të nxjerrë nga kryesia e LDK-s dhe të prezantuar nga kryetari i partisë, dhe në këtë platformë do të keni edhe zgjidhjet eventuale brenda LDK-s, por në parim, çfarë unë mendoj se duhet jetë, është të ruhet karakteri unitar i Kosovës, të ruhet integriteti territorial i Kosovës në mënyrë që të mos thehet identiteti i Kosovës, dhe kjo frikë përmenda jo rastësisht bëran edhe prej vitit 1994 prej Rrugovës e Këndej, sepse kjo ka qenë frika gjithmonë që mos thehet ky identitet dhe mos thuhet që Kosova nuk është entitet unik, dhe e treta të ketë garanci rreth pavarësisë së Kosovës. Dhe këtu vjen njohja para çfarëdo demarkimi ose dialogimi në këtë drejtim. Këtë pikën e tretë me heq? Këtë garanci për pavarësinë e Kosovës? Nuk ka garanci për pavarësinë e Kosovës, çfarë kuptimi ka dialogu? Pse duhet futemi në një dialog që s'ka garanci për pavarësinë e Kosovës? Kush guxon me prish garancinë? Duhet flasim për çështje që rrezikojnë këtë pavarësi të Kosovës. Kjo është poenta. Kjo mendoj mas pore që është manipulimi i fjalëve. Të e pas parasysh që pavarësia nuk ka kthim mrapa, ajo loj, GND-ja s'ka lidhje me këtë punë, është një
tendencë, ashtu që tha dhe zoti Palmer, për gjetje të një zgjidhje finale dhe Kosova duhet jetë kreative dhe jorse që serbistë janë ndihmoj tani. Pra nuk është lehtë me propozimin që dëgjoj për zotit Abdixhiku, në stop thuhet që ne duhet të durojmë, ne duhet të presim të gjithë, do shta po ndrojmë diçka në për botë, po mas pari duhet me na njoftë, të ne duhet me na kre, të ne duhet me na rahatu, që nuk është kjo që 20 vite Lumir në tavolinën e negociata me Serbinë dhe nuk ka lëvizur asgjë. Nuk ka qenë pjesë jo, shumë, nuk ka qenë pjesë dhe nuk kemi pse të jemi me mendime ose ide të reja, dhe në qoftë se ju nuk e kuptoni idenë e thyrjes së identitetit të Kosovës nëpërmjet thyrjes së territorit dhe më pas hapjen e pakos së pavarësisë, është çështja juaja. Unë po mundohem të artikuloj këtë rrjedhë për mendimin tem logjike se si thyra identitetit thënë dhe pavarësinë, edhe e vën Kosovën në limbo të diskutimit politik ndërkombëtar. Ju mund të mos pajtoheni me këtë çështje, nuk keni drejt ta çuni manipulim të fjalëve sepse është mendim që po mundohem të artikuloj prej fillimit të emisionit. Gjithsesi, nuk po themi që ne duhet tash të shtyjmë moszgjidhjen e situatës politike, por jo me çdo çmim. Këtë po duhet të them. Dhe në qoftë se çmimi është ky rrezik që e kemi dhe e kemi bukur legjitim këtë rrezik, ne duhet të jemi kreativ edhe ka shi komunitetin ndërkombëtar. Në fakt ne duhet të jemi kreativ ka shi komunitetin ndërkombëtar, sepse presioni edhe një herë po themi është eventualisht kanali i komunikimit do të duhet jetë me ta. Sa i përket pëlqimit të Serbisë, nuk kemi çfarë t'i ofrojmë Serbisë për të na njohur Kosovën në mënyrë të pavarur pa presion ndërkombëtar. Le të jemi sinqertë, sepse pavarësia asnjë proces tjetër politik, po është për Kosova ka nevojë për njohje. Serbia është shtet që 120 vjet. Serbia ka nevojë për integrim evropian, por nuk guxon. Po jo domosdoshmërisht, ajo çka po dëgjoj, unë vetë kam jetuar në Beograd 3 herë. 3 herë ka qenë zoti Steinmeier nga ministri i jashtëm i Gjermanisë, kom pasur intervistë me ta. Pyetjet që ja kemi drejtuar edhe pe konferencës për shtyp, gjithmonë kanë qenë a ka ndonjë kusht ekstra Gjerman ose një garancë për njohje në çfarëdo që ka ndodhur në Bruksel. Gjermanët përgjigja Steinmeierit 3 herë, besoj që edhe sot mi dërgu pyetje, nuk kanë ndryshuar diçka, i kanë dogajlat atjera. Thotë që nuk ka asgjë të shtuar dhe në qëndrimin e Gjermanisë ndaj Serbisë dhe nuk ka asnjë garancë e cila na garanton neve se ne hajde që 2024 ta qenë ka një datë cilën Serbia 2025 si milestone, si pik qëllimit që të hyjë në BE. Por në rregull që po pajtohemi me këtë durimin që po propozoni edhe ju në kuptimin e një strategjie tjetër apo skenari tjetër, por po të kishte një garancë që me 2025 spaku me këtë hyrje edhe Kosova të jetë pjesë e BE-s ose spaku të ketë njohje. Pra, pjesë e BE-s është do shta ambicioze për Kosovën 2025, por spaku një njohje, apo një njohje të kufive, apo diçka cilën ne. A ke diçka më shtu? Ju thatë, Lumir, që 30 vite është përvoja ju politike. Nuk më ranë vesh që përmendet që edhe ju keni qenë pjesë e dialogjeve në mes nesh dhe Serbisë. Kjo platformë po më tingëllën si e vonuar të pas parasysh përvojën e ju i të madhe. Por ajo çka më ranë sy edhe sot deklaratave t'juaja, e kom parasysh t'juaja kur thëmë LDK si parti dhe Isa Mustafës, thotë që njëherë të na njoh, pastaj të bisedojmë. Kjo nuk është e re, kjo ka qenë e vetë vendosjes. Bile unë e mora si tendenca e pare afrimit t'juaj me VV-n. Kështu ka qenë gjithmonë. Sepse nëse themi se njëherë të na njoh, pastaj të dialogojmë, e kemi akuzu të gjithë së bashku vetë vendosjen që është vetëm një pretekst për të mos biseduar fare. Do thëtë, a jeni futur në këtë barikadimin gjysor, këtë gulagun gjysor të përjashtimit të dialogut, apo është shkëndia e pare afrimit juaj me Albin Kurti? Thashti, po mundohem me thënë drejt për drejt, çështja e dialogut nuk ka qenë asnjëherë politik, me aq sa unë e kuptoj dhe me aq sa besoj që gjithë e kuptojnë prej vitit 2008, pra shpalljes pavarësisë Kosovës deri më sot. Në Serbi është folur për çështje teknike dhe rregullimin e brendshëm të Kosovës, por jo për statusin politik të Kosovës. Dhe njohja si temë e diskutimit ka qenë
më tepër, po them edhe një herë me komunitetin ndërkombëtar që në pragun e antarësimit të Serbisë në BE, Serbia do të detyrohet, nuk do të ketë antarësim në BE prej Serbisë pa njohje të Kosovës. Pra nuk ka qenë në tavolinë diskutimi zgjidhja e problemeve në mënyrë që Serbia të na njeh neve. Dhe sa ka qenë LDK-ja edhe në dialog, nuk ka pasur tema të diskutimit të sovranitetit të Kosovës dhe ndryshimit të hartës Kosovës. Kanë qenë çështje të integrimeve të strukturave që Serbia ka kontrolluar fatkeqësisht brenda Kosovës, brenda kushtetutës së Kosovës, brenda institucioneve të Kosovës. Unë besoj që çështja e njohjes së Kosovës në varësi prej Serbisë as nuk është logjikshme, pritshme, edhe nuk është e mirë të pritet prej Kosovës që jep diçka për të marrë atë. Nuk guxon Kosova të bëhet çështje e pazarit për afrimin e Serbisë ndaj BE-s. Po ju keni qenë pjesë e dialogut për faktot atisarit që ka qenë kompromis me gjithate. Jetë të folë për procesin e 2006-ës dhe jetë të folë për procesin e 2018-ës. Në qoftë se muhabeti sotëm ka kuptim, po ndodhën 2006-ën. Në 2008-ën këtë gjëra kam përfundu, për Kosovën së pako. Nuk e kemi shpallë, ne me 7 shkurt pavarësinë, me shpresën që ose me sy apo na një Serbia ose jo. Ne kemi shpallë pavarësinë me 7 shkurt apo na një Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Britania, Gjermania, na ka njoft, mirë jemi. Tashti ne nuk diskutojmë për çështjen politike të Kosovës. Ne jemi të gatshëm për diskutuar për zgjidhur çështjet rajonale. Veç mos të kemi kaq kuptim. Nuk jemi të interesuar që të mbajmë në bllokat rajonale gjithë Ballkanin. Mjafton, Lumir se po pajtohem, po nuk është mjafton të kërkojmë prej palës tjetër dhe ne duhet të bëjmë qartë, ndashti nuk mund këtë zë që po e artikuloni ju, ka kuptim nëse na thot një pol tjetër që s'do më na pon pavarësi, po prej pozicionit tonë s'kemi pse të thëmë një gjë të tillë. Ne edhe komunitetin ndërkombëtar duhet më thonë, shishoni, ne jemi të përpjek mënyrë që të japim serve lokal drejta sa më tepër brenda pakos atisarit. Të ruajmë frymën unitare që është në balans, mos të kalojmë në një Bosnjë të dy sepse e shton shtresën e disfunksionalitetit brenda shtetit të Kosovës. Dhe nuk janë këto çështje retorike dhe patetike në sens, to janë substancë funksionimi i shtetit. Kushim Lumir na kundër pavarësisë. Jo, si ne kundra. Të bashkimit Preshevës. Jo, mos më kaç kupton. Nuk ka pash ashtu, nuk asnjë ka Kosova ashtu. Unë po them që ne nuk gëzojmë me kësaj alternative të shkojmë para komunitetit ndërkombëtar. Para komunitetit ndërkombëtar duhet të themi që çështjet politike as që duhet të diskutu. Kam përfunduar 2008-ën. Këto tema të definimit statusit politik të Kosovës dhe marrjes së pëlqimit prej Serbisë është dashur ndodhen në 2008-ën, jo në vitin 2018. Është një paradoks brenda narracionit tuaj, Lumir, sepse ju thoni gjendje pa favorshme ndërkombëtare dhe të njëjtën kohë fletni për mbështetjen pa rezervë ndërkombëtare. Kush i ka kriju ato rrethonat pa favorshme ndërkombëtare dhe me kënd aty bisedojmë që ti kthejmë në favorin tonë ato rrethona ndërkombëtare. Unë besoj që kanë ndodhur zhvillime edhe njerë falon kërkoj falin nëse jeni nditë ofenduar para nuk e pata në drejtim nuk është gjuhë e komunikimit tim po jo domosdoshmërisht nëse është kërkesë e amerikanëve për zgjidhje kreative dhe nëse shkëmbimi ose mini shkëmbimi i territorëve është kreativ të nalim te çka se kjo është tash e dyta unë po besoj që rrethonat politike në botë janë kanë kalu kohë gjatë prej marrjes së Kosovës, edhe prej perspektivës së zhvillimeve të jashtme, çështja e Kosovës do duhet të ishte për rendit të ditës rreth diskutimit. Edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe për meqtan është gjithmonë pjesë e tavolinave diskutuese sa arshi ballavacion me forca tjera. Natyrisht për ta do të ishte mirë të hiqet Kosova, të jetë një projekt i përfunduar në gjithë ulsen e Kombeve të Bashkuara me antarësimin në NATO, potencialisht edhe nëse ka BE dhe antarësimin në BE pas disa viteve. Por unë po besoj që fajin më të madh e kemi brenda kohës që kemi harxhu brenda Kosovës të mos e ndërtuar një shtet funksional që është ligjor, që është i zhvilluar ekonomikisht. A ka faj aty LDK, janë falë që ndërhyjnë në këtë mos funksionalitet shtetit. Tash LDK ne fansojnë gjithçka, për gjithçka. Edhe shime jashtë LDK, boni diçka LDK, ka fajt, zboni diçka prapi ka fajt LDK, kështu që nëse kemi na këso faj, ndoshta kemi faj, po besoj për kohën dhe prezencën që kemi pasur brenda institucioneve dhe përgjithsisht të formuese që kemi pasur angazhimin tonë në nivel të detyrës dhe kapaciteteve që kemi pasur. Po besoj që si shoqëri kemi mujt me arrit për këto 18 vitet e fundit, 19 vite gati pas luftës, 20 po bëhen, një stat shumë më të mirë kur le të themi çështja e Kosovës ka qenë çdo ditë në shtëpi të bardhë. Dhe tash kur çështja e Kosovës është një herë në vit në shtëpi të bardhë, e kemi më të vështirë ta marrim vëmendjen e jashtme. Por mungesa vëmendjes nuk është ndryshim i paradigmës dhe çështjes që
komunitetin ndërkombëtar ka ndaj Kosovës. Pavarësia e Kosovës e njohur për këtyre vendeve është e pakthyeshme. Dhe ky është pozicioni jonë komfort në këtë fazë. Shumë më mirë se çka kemi qenë në 99-ën, shumë më mirë se çka kemi qenë në 2007-ën para pavarësisë. Pra stadi jonë startues është shumë i mirë. Nëse kishim arritur me pas një shtet zhvilluar ekonomikisht, me mirëqenie të mirë, pa krem, pa korrupsion, pa lajme primat zezave të ndryshme, me refugjat në perëndim, luftëtar në lindje, po besoj që kishim pas një pozitë më të favorshme politike në botë. Lumir, po të pyes direkt. Po thoni që na kemi përkrajën ndërkombëtare, i përmende një sër shtetësh. Një sër shtetësh janë edhe në Evropë, të cilën në dhjetor mund mos na fusin fare në temë bisedash për liberalizim të vizave. Cilat do të jetë përgjigjja e lidhjes demokratike? Kuj do janë fajt? Unë po besoj që faji faturohet natyrisht atyre që janë përgjegjës në institucioneve, të cilët fatkeqësisht herën e kaluar kanë qenë opozitë, dhe po mos kishte qenë opozitë bërja atyre, sot Kosova do të kishte të harruar çështjen e liberalizimit të vizave, do të futej 3 vite më parë në tren me Ukrainën dhe me Gjeorgjinë. Por në anën tjetër edhe politika jashtme është pjesë e angazhimit qeveritar, ashtu me thënë drejtën, me nivelin tanishëm të politikës jashtme, të takimeve nëpër korridore, nga rendjeve nëpër skutat kombeve të bashkuara, nuk është që po shon ndonjë politikë jashtme të merr fillt. Po besoj që kaosi i brendshëm qeveritar reflektohet edhe jashtë. Edhe nuk shoh që kemi komunikime të mira të shëndoshëm asnjërin shtetëve që veç. Pa aq sa i shok këtu brenda Kosovë dhe këta të njëjtit janë edhe jashtë, natyrisht se japin pasqyrë të mirë. Përgjegjëse primare, fatura kryesore shkon qeverisë Kosovës, po dëshiroj sinqerisht besoj që një gjë e tillë do ndodhë, sepse do të ishte e padrejtë ndaj Kosovës. Si proces politik i Evropës, kaq i Kosovës ka qenë gjithmonë i padrejtë, nuk kanë merituar asnjëherë qytetarët e Shqipërisë, të Maqedonisë, të Malit, Zijit, Serbisë të marrin liberalizim para Kosovës. Por rastin tona kemi pas, nuk i kemi shfryzuar me kohë. Dhe edhe në gjendjen tanishme, kur po themi që janë plotësuar kriteret, nuk besoj që kemi bërë punë të mjaftueshme për të bindur shtetet mike tona veç e veç. Bindja nuk bëhet sa të kemi qartë me vizita, bindja bëhet me punë. Puna është ambasadori më i mirë. Mirë, po him të platforma 2 që jeni duke ndërtuar, s'dia keni më diçka për dialogun? Unë vetëm për dialogun, kisha pas më bënë pyetje real politike kështu për shkurt, taktike nëse më më thonë. Mocioni i opozitës i ka 3 vota mungu për rrëzimin e kryeministit Haradinaj dhe qeverisë Haradinaj. Në anën tjetër, po tregon LDK-ja një farë, mund të themi disponimi që dialogu të vazhdoj. A mund tjetë ky mocioni edhe ndoshta dialogu dhe mocioni një taktik që pretendon një mbështetje nga partitë në pushtet për ta mbështetur mocionin për rrëzimin e qeverisë dhe ndoshta pastaj ju për ta mbështetur edhe formatin e dialogut ashtu siç edhe zoti Haradinaj dikur ishte kundër demarkacionit dhe dihet tash publikisht që e votoi pasi që hypi në qeveri. Për neve formësimi i dialogut është rezultat i qeverisjes, pra qeveria prodhon alternativën dialoguese. Nuk është asgjë shkruar në gur, edhe ideja e tanishme që po proklamohet për presidentit nuk është shkruar në gur, ndonse ka shkaktuar dëm të madh në arenën ndërkombëtare dhe merr kundërshta për rikuperim, por qeverisja ashme mund ta definojë politikën ashme dialoguese të Kosovës. Prandaj nuk e shoh si çështje të pazarit dialogun me emocionin, e shoh si proces të domosdoshëm dhe të ndërlidhur. Pra zgjedhjet, legitimiteti qeveria shumicës, pajtueshmëri nacionale dhe konsenzus nacional me gjitha partitë politike shqiptare, ose me shumicën prej tyre. Mënyrë që shkojmë më pas me në proces dialogu, sepse hajde po themi që pas ka pritjet maja dhe duhet ta kemi një alternativë më të shëndosh. Po s'ka dëm për kësaj pune, nëse në fund shkojmë bashkë jashtë dhe jemi më të fuqishëm, pse duhet të ketë dëm. Dhe nëse pengesa për këtë rezultat të mirë. Është gjë taktizim që llogaritni në mbështetje për mbështetje. Nëse ky dëm ose kjo fuqi politike arrit prej shkuris në zgjedhje, atë pushteti është kriti para rëndësishëm. Edhe s'duhet të mbesemi peng në pushteti për të prodhuar një rezultat më të mirë në dialog. Madje është domosdoshmëri do në zemër. Mirë, kjo platforma 2, e cila është platforma për zgjedhje, që edhe këtu po shpresojmë që do ketë një
platformë nga grupi i Lidhjes Demokratike. A keni një pyetje, diçka, pse Lidhja Demokratike realisht i kërkon shumicën shqiptare në këtë proces? Dhe çfarë do të thotë nëse kërkon shumicën e pjesën tjetër, që është lista serbska, nuk do të ketë pjesë të një marrëveshje? Në janë dy arsye, dy nivele pse duhet shku të zgjedhje, para sepse qeveria është jo funksionale në radhë të parë, qofse shikoni ku vendi ka rreth 120 pika të patrajtuara momentalisht, me gjithë faktin që në pjesëmarrje nuk e ka gjithë, ose në bojkot nuk e ka gjithë opozitën. Situata tanishme një qeverie të madhe është bërë sherr i vetë funksionimit të qeverisë. Pra fakti që ka kaq shumë partner brenda një koalicioni qeverisës e bën të domosdoshme edhe fokusimin e kësaj qeverie më tepër në akomodime partijake se sa në, le të themi, platformë zhvillimore. Nuk është qëllimi i kësaj qeverie, le të themi, hajde po krijojmë vende të reja të punës, nuk flitet më fare për vende të reja të punës, flitet se si shpenzohet para publike për buxhetit, ose se si duhet një ministër caktohet prej një deputeti mbas të lokacionit edhe prej ardhjes atij ministri. Rrethana të tilla politike, kjo qeveri ka humbur arsyeshmërinë e funksionimit. Ne natyrisht jemi në proces të nisjes së mocionit, nuk i kemi votat, po të kishim votat, opozita ka me automatizëm aktivizimin në përrëzimin e qeverisë. Kemi aq fuqi politike sa kemi deputet dhe në këtë proces jemi në koordinim, le të themi, lëvizjen vendvendosje sa përket bojkotimit të seancave. Por votat natyrisht do të bëhen në bazë të komunikimeve të drejt për drejta me liderët të partive tjera politike, po mbi gjitha votat të rrëzimit të qeverisë do të vinë si domosdoshmëri e mos funksionimit të qeverisë. Mirë, ju do ktherin këtë javë në parlament apo? Ne të mërkurën e kemi seancën e jashtëzakonshme sa përket dialogut dhe kërkojmë vetëm një pikë kemi, paramendoni çfarë pikë kemi, mos të diskutojmë kufit e Kosovës. Do të ishte mirë që deputetët e Republikës Kosovës, cilët janë betuar mbi këta kufi, paramendoni, të vinë dhe të votojnë, të thonë po, kufit e Kosovës janë të paprakshme. Ka që thjesht është dhe kthehet normaliteti në parlament. Pse keni nevojë këtë? Sepse po flitet... kushtetuta garanton këtë? Pse që ka damë që një parlament i Kosovës me 110 vota... Atë ç'kuptim ka kushtetuta? Po pse është deklarim politik, se kushtetuta nuk është deklarim politik. Rezoluta është vullnet politik në një situatë të caktuar politike. Brenda një kohe të caktuar politike ti deklarosh politikisht që me 110 vota ti je kundër diskutimit të sovranitetit tënd. Pse që ka kushtueshme kjo punë? So është ofenduese, thjesht. Nuk është ofenduese. Është e kushtueshme nëse ti ke tendenca për të bërë një gjë të tillë, edhe atëherë futesh në kalkulime partijake, siç janë tani. Pra ku presidenti e kërcënon qeverisjen me shumicë ose mbajtje ose qëndrim ose jo të qeverisë, dhe bëhet pjesë e pazareve partijake, ndonse me kushtetutën nuk e ka një rol të tillë. Dhe në anën tjetër i detyron që të bëjnë cirkuz parlamentar duke propozuar kundër rezolut para rezolutës tonë, në mos janë gjendje të votojnë një çështje të thjeshtë, bazike, institucionale, kushtetuese, që kufit e Kosovës janë të paprakshëm. Po në rrethana të tilla, pra kur kemi një qeverisje, a kanë vetëm e kisha pyet, a keni LDK sigurisht se ka komunikim me gjitha po më vendet e kvintit dhe diplomacitë të fuqishme perëndimore, a keni ndonjë, nëse mund të them, lajm, informacion, ndonjë garancë se këta kufit që po mundoni të kornizoni dhe janë ashtu si ta batoni në kushtetut, do të thotë edhe një kornizimi i mundësive për marrëveshje finale me Serbinë, nëse e kornizoni, nëse e shtoni letra, a mendoni se do ta lehtësojnë edhe më tej, apo do ta fusin Kosovën edhe më thellë në një mos pajtim të përhershëm me Serbinë? Jo, po besoj që kornizimi i kufive jep një qëndrim politik legjitim brenda kushtetues dhe tradicional të banorëve të Kosovës. Po këta kanë partive politike, jo deputetëve. Po deputetët e kanë obëtimin e kushtetues. Ata kanë me votu për korrigjim apo jo? Deputetët në fund të ditës e delegojnë zërin politik të partive politike brenda një institucioni më të lartë të demokracisë direkte, nëpërmjet votës. Nëse kete një politikan të Kosovës, në president këtë radhë, që flet për kufit të Kosovës, dhe ti keni deklarim politik të përfaqësuesve të popullit, të qytetarëve nëpërmjet demokracisë direkte, se këta kufi janë të paprakshëm, çfarë që ka damin këtë farë pune këtu? Jo, nuk ka dam, atëherë janë të mirë se ardhën deputetët e shumicës ta votojnë çështjen mbi cilën janë betuar. Por kjo nuk është vetëm arsyeja vetëm për shkuarjen zgjedhjen, po them mos funksionimi i institucioneve të Kosovës, kaosi në cilin ekzistojnë këto institucione.
Skandalet e shumë ta multimilionshme që na shpërthejnë gjithandej. To janë këtë në rregull. Po janë të mjaftueshme për një qeveri dhe fakti qeveria nuk po mundet me funksionu, sepse nuk e ka licitacionin në funksion, i ka 120 pika në rendite që i presin. Janë të mjaftueshme që kjo qeveri të kërkoj vot besim, para se të kërkohet mosbesimi. Pra është normale që në procese demokratike në qeveri që se ka shumicën të kërkoj vot besimin. A do të kërkohet të mërkurën? Nuk të mërkurën, a do të kërkohet edhe mosbesimi? Të mërkurën e kemi rezolutën për kufi dhe mosbesimi do të bëhet në momentin që i kemi në shkrimet dhe votat. Ne nuk i kemi, nuk është sekret, po të kishte opozita në shkrimet, sot ta presim asnjë moment. Mirë, bindja emër se një parlament i cili nuk ka besim vete, kërkon rezoluta të vazhdueshme. Nuk është një raport që parlamenti deklaron rezoluta. Jam lejo të them. Janë 4 rezoluta mbi dialogun që kanë autorizuar qeverinë të mirët me çfarë punë në dialog. Nuk është një raport. Këtë punë ka parlamenti. Të jep vullnetin politik, jo besimin vet. Por të jep zë politik sepse është institucioni më i lartë. Dhe nëse keni përcjell edhe deklaratat e ndërkombëtarëve në këtë drejtim, ata kërkojnë përshtatshmëri prej parlamentit, sepse parlamenti do ta ratifikojë marrëveshjen e përfundimtare. Nëse është natyrisht, duhet dëgjohet edhe zëri politik i këtij parlamenti dhe kjo deklaratë politike s'është e dëmshme, madje është e domosdoshme. Rezolut për demarkacionin që s'do votohet, se janë marrë 8.000 hektar prapo votu. Cili ka qenë tradhtar? Ai parlamenti më herë që ma ky? Deklarimi politik i këtij parlamenti është i domosdoshëm në rrethonat politike në të cilat po vepron Kosova. Po rrethona ka pasur edhe për demarkacionin. Tonë politik janë të çakorduara në plotësi dhe japin mesazhe të kundërta. Një mesazh i shumicës shqiptare, 100 shqiptarëve dhe 10 pakicë deputetëve minoritar do ta vendosë Kosovën në një pozicion shumë të vështirë. Po të kisha qenë unë kryeministri i Kosovës, këtë do ta kërkoja prej parlamentit tim. Si 8.000 hektar, si 8 hektar, si 1 hektar janë prekje territorit. Dhe nëse GND-ja që nga prek, sipas jush, sipas logjikës tuaje me 8.000 hektar, atëherë Ç'është GND me 8.000? Nuk po të kuptoj. Jo, GND-ja ti tha se Kosova ka pas një kontinuitet të vendimit duke përfshirë. Kush po thotë që ka hup territor? Si kush po thotë? Parti tjera po thotë. Vetë vendosja AK-ja. 81 deputet të Kosovës kanë votuar që Kosova nuk ka humbur territor. Evidentum humbje territorit, jo shumë, por është evidentum. Kosova në demarkacionin këtë që po përmendi nuk ka humbur territor në bazë të votës 81 deputetëve. Edhe demarkacionin me Serbinë të Mas pari 14 deputet LDK-s kanë votuar kundër asaj. 81 kanë votuar për. 81, mirë, Në të vota, kur është matë, një vot ka qenë për demarkacion, kanë votuar 81 deputet. Po është në atë kollë dhe gësi ka mungu narracioni populist. Si tash Jo, dhe kjo nuk ka dashur ta bëj temën e demarkacionit populiste, Ismail. Sepse shqetësoni, dhe kjo është tash diferenca që na bën prej partive tjera. Në momentin më të lehtë mundshëm për LDK, ne do të kërkonim prej qeverisë ta vendoste kufirin në Çakar, Zhleb atje dhe më pas të vendit ta ratifikonte në marrëveshje. Po kjo është me prodhu koste politike për qytetarët tonë. Parti tjera do ta bënin një gjë për neve, dorë në zemër. Po nuk kemi bënë një gjë të tillë, kemi pas kërkesa prej kryetarit të partisë që të jemi unik dhe ta votojmë këtë demarkacion pavarësisht kosteve politike që janë shkaktuar të njëjtit. Unë besoj që kjo është motori politike e një partije të shëndosh dhe nuk është dobësi. E qytetarët e vlerësojnë fund dorën në zemër. Lumir Abdixhiku, faleminderit shumë që ishte në zonë. Faleminderit juve për bisedën. Ishte kënaqësi të ndëgjojmë edhe realisht një mendim të ri, ose po themi mendimin e Lidhjes Demokratike, qëndrimin e Lidhjes Demokratike për asaj që ka ndodhur nga mbledhja e sotme dhe natyrisht ky është qëndrim që duhet të reflektojnë edhe partit tjera se çfarë ka ndodhur në Lidhjen Demokratike dhe si do duket në të ardhmen, nëse jo përplasja, atëherë dialogimi me LDK-n dhe me të tjerët. Mirupafshim. Senet e mira vin ka dale. Po kush po ka kohë mi pritse? Kryej pun tash. Blej me Starcard në tetor dhe fillo pagesën në janar 2019. Starcard, të jep fuqi.